Edhe 19 vjet pas përfundimit të luftës, familjarët kërkojnë më shumë se 1648 persona ende të pagjetur nga lufta e fundit në Kosovë. Dje ka qenë edhe dita ndërkombëtare e personave të zhdukur dhe por në këtë ditë aktivistë dhe familjarë të shumë kërkuan që të dinë për fatin e këtyre personave të pagjetur. Ka pasur dhe një marsh i organizuar nga iniciativa e të rinjeve për të drejtat e njeriut, ku kërkua drejtësi dhe një e vërtet për këta persona. E për të folur për këtë, të ftuar kam drejtoreshen e kësaj nisme, Marigona Shabiu. Përshëndetje Marigona. Mirë se erdhe. Dje ka qenë dita ndërkombëtare si që përmenda e personave të zhdukur, keni nisur me marsh. Si shkoj fillimisht kjo organizim? Atëherë, në ditën ndërkombëtare për persona të zhdukur, me 30 gusht, nisma e trimëve për drejtat njerëzit ka organizuar marshin e parë për personat e pagjetur në Kosovë, për të kërkuar të vërtetën dhe drejtësinë për 1648 persona ende të pagjetur nga lufta e fundit në Kosovë. Organizimi dje ka shku, konsiderojmë mjaft mirë, kemi pas një numër mjaft të madhe të interesuarve që kanë marrë pjesë në marsh, megjithëse thirrja jonë ka qenë simbolike për të mbledhur 1648 qytetarë dhe qytetare të Kosovës për të përfaqësuar me një farë mënyrë dhe për të ngritur zërin për këta 1648 persona ende të pagjetur. Nuk e kemi arritur asyne me mbledh aq persona, megjithatë mesazhi ynë është përçu, sidomos te shoqëria, por reagimet kanë qenë reagimet kanë qenë shumë të mira, ka pas njerëz cilët e kanë mirëprit shumë iniciativën, sidomos familjarët, kemi pas një numër të madh familjarëve që kanë marrë pjesë në marsh dhe që na kanë falenderuar që po vazhdojmë të bëjmë përpjekje për ta nxjerrë këtë çështje në diskursin publik, sepse konsiderojmë që është një temë e harruar, çështja e personave të pagjetur është një çështje e cila realisht është shumë e rëndësishme edhe që nuk i prek vetëm familjarët, mirë po e kemi pas sidomos viteve të fundit që ka qenë një temë e heshtur, edhe për këtë arsye ne kemi dashur me bën një thirrje shoqërore për ta ndërgjegjësuar, vetëdijsuar dhe për ta ngritur përgjegjësinë e shoqërisë përgjithësi, për të kërkuar të vërtetën, për të kërkuar që këta persona t'ju kthehen familjarëve të tyre edhe përfundimisht për mu vendos drejtësia. Po, patjetër. Ku u zhvillua marshi? Ku e keni zhvilluar? Po, atëherë marshi ka filluar në sheshin Zahir Pajaziti, aty janë mbledhur gjithë marshuesit, aty kemi bashkë përndarjen e emrave të 1648 personave të pagjetur. Kjo për arsyen se për neve këta persona edhe për gjithë shoqërinë nuk janë vetëm numra, nuk janë statistikë që kanë mbetur nga lufta e fundit në Kosovë, mirë po secili person i pagjetur ka një identitet, ka një historik, ka një familje e cila është duke prit për me u kthy, kështu që kemi vendosur që me i shpërndat gjithë emrat e këtyre personave, në mënyrë që secili marshues me një farë mënyre me u lidh me një ose më shumë persona ende të pagjetur. Mandej marshi ka vazhduar drejt përgjatë sheshit Nën Tereza dhe ka përfunduar pranë ndërtesës së qeverisë Kosovës, ku është lexuar një deklaratë nga ne si organizator dhe kemi pas edhe si folës Gramoz Berishën, i mbijetuar i masakrës së Suharekës. Po reagime nga institucionet, a ka pasur nga qeveritarët, dikush nga krerët tanë që jo ndalë ju kanë mbështetur ose ka pasur ndonjë reagim për këtë nismë? Po, realisht ftesa ka qenë për gjithë qytetarët duke përfshi këtu edhe liderët tanë institucional. Megjithatë, dje në marsh nuk kemi parë që ata kanë qenë prezent, ndoshta për arsyen se ka qenë një marsh tjetër i cili është organizuar nga Komisioni Qeveritar për persona të zhdukur mbas dite. Në atë marsh kanë qenë ata të pranishëm, mirë po në marshin cilin ne kemi organizuar si një marsh prej shoqërisë civile, prej shoqërisë në përgjithësi, nuk kemi parë që kanë qenë ata të pranishëm. Kemi pas Saranda Bugujevcin, e cila është deputete në Parlamentin e Kosovës, që ka qenë e pranishme. Të tjerë ndoshta edhe mund të ketë qenë, po për shkak të numrit të madh të njerëzve që kanë marrë pjesë, unë të paktën nuk kam rri me i pa, mirë po kryeministri, presidenti dhe liderët tjerë nuk kanë qenë të pranishëm. Po,
Po, e përmendëm që janë 1648 persona të zhdukur edhe 19 vite pas përfundimit të luftës së fundit në Kosovë. Na trego sa është duke u punuar në këtë drejtim? Sipas teje, çka mendon, a duhet me pas më shumë marshe të tilla, të bën organizime të tilla siç e keni nisur edhe ju, apo si mund të arrijmë deri te e vërteta? Po, atëherë ne si organizat konsiderojmë që definitivisht nuk është përmjaftueshëm për zbardhjen e fatit të këtyre personave, për arsye se edhe pothuajse 2 dekada mas përfundimit të luftës, ne akoma i kemi një numër shumë të madh të pagjeturve, mbi 1600 që ende figurojnë të pagjetur, e tu përfshi këto persona prej gjitha grupeve etnike, sepse ne si organizat për drejtat njerëzit i përfshim në gjitha aksionet që i kemi bërë prej viti 2008, i kemi përfshi gjitha grupet të pagjeturit prej gjitha grupeve etnike. Për shkak se nuk dëshirojmë të krijojmë një anshmëri etnike kur vjen fjala për viktimat e luftës dhe personat e pagjetur. Nuk është bërë mjaftueshëm, familjarët ende po presin që më dashurit tyre t'ju kthehen, ata po jetojnë me vujtje dhe sigurisht që përkraja institucionale ndaj tyre është, mos them zero, po është minimale. Kemi pas dhe dje Gramos Berisha që deklaroi që karshi familjarëve shumë dyrë të institucioneve mbyllen, sepse nuk është një temë që është me interes të politik, edhe sigurisht që nuk është trajtu me seriozitetin edhe për kushtimin më të madh deri tash. Në njëjtën kohë edhe me dialogun me Serbinë që ka fillu tash e disa vite, nuk është parë që është trajtuar ashtu siç duhet ose nuk është futur në agjendë si prioritet. Edhe një prej kërkesave tona kryesore edhe si organizat, po edhe të aktivitetit tonë dje, ka qenë që dialogu me Serbinë ta ketë çështjen e personave të pagjetur prioritet. Kjo ka qenë njëra ndër kërkesat. Njëra ndër kërkesat e marshit, për arsye se deri tash as nuk është vendosur si kusht, as nuk e kemi parë që është diskutuar sidomos në nivel të presidentëve, mes presidentit Thaçi dhe presidentit Daqish. E tash kur po hym në fazën finale të dialogut, ne konsiderojmë që është ashtu momentumi i duhur si politik që kjo çështje përfundimisht të trajtohet me seriozitetin më të madh, si prej anës qeverisë tonë dhe institucioneve tjera relevante, ashtu edhe prej anës qeverisë së Serbisë. A ka pasur kërkesat e tjera, cilat janë kërkesat e tjera më kyçe që i keni drejtu? Po, realisht marshi si i tillë ka qenë një marsh për të zbulu të vërtetën edhe për kërku drejtësinë. Do me thonë, këto janë dy kërkesat kryesore, po mandej mekanizmat si ne tentojmë të arrijmë, mendojmë se duhet të arrihet deri te kjo, është që patjetër që kjo çështje të futet në dialog edhe të jetë një ndër kushtet edhe pikat kryesore të dialogut me Serbinë, sepse e dim që një pjesë shumë të madhe të përgjegjësisë duhet ta mbajë qeveria e Serbisë, kështu që nëse ne si institucione nuk kërkojmë përgjegjësi nga qeveria e Serbisë, atëherë ne është e kotë të presim, për arsye se ata e kanë një pjesë shumë të madhe të përgjegjësisë dhe ata kanë shumë informacione që do të kishin ndihmu në zbulimin e së vërtetës, gjetjen e këtyre personave dhe përfundimisht në ndjekjen e gjithë kryerësve që i kanë kryer këto vepra, këto krime realisht kundër këtyre personave. Po, më herët të përmendëm Marigonë që keni marrë edhe aksione të ndryshme, aktivitete të ndryshme, a mundesh me na tregu, ka qenë ndonjë aktivitet edhe më parshëm që ka pasur të bëjë me persona të zhdukur, me lobimin për vurjen e drejtësi për ta, po edhe me na tregu se sa ngritet vetdia qytetare dhe shoqërore në këtë aspekt kur bën marshe të tilla dhe aktivitete të tilla. Sa keni me kuptu që me të vërtet po ngritet vetdia e qytetarëve dhe po bashkohen prej vitit në vit që diçka me u zbardh fati i këtyre të pagjeturve.
Po, atëherë nisma e trime për drejtat njeriut për disa vite me radhë organizon aksione, aktivitete të ndryshme simbolike në 2 data të rëndësishme që lidhen me personat e pagjetur, që është 27 prilli, Dita kombëtare e personave të pagjetur dhe 30 Gushti, Dita ndërkombëtare për personat të zhdukur. Në të kaluarën kemi pas aktivitete të ndryshme, cilat kanë qenë më shumë të karakterit kreativ, ka pas për shembull në vitin 2018, YIHR-ja e ka ndërtu një mur me gjithë emrat e personave të pagjetur, të përfshi edhe këtu emrat nga komuniteti serb, turq dhe gjitha komunitetet tjera. Ka qenë një mur me gjitha emrat, ka pas disa karika të zbrasta që kanë simbolizu një zbrastir që ekziston në shoqërinë tonë dhe sidomos në familjar të këtyre personave. Vetëm e përmend një fakt se në atë kohë kur YIHR ka vendos emrat e personave nga komuniteti serb, ka pas reagime të llojit që disa prej emrave edhe janë shlyer të komunitetit serb, të personave të pagjetur nga komuniteti serb, mirë po e kemi vrejtë që nga viti në vit kjo vedia shoqërore për të pranu se ka persona të pagjetur edhe nga komunitetet tjera, jo vetëm nga komuniteti shqiptar, konsiderojmë që është ngritur edhe besojmë që ne kemi pas një ndikim dhe impakt në këtë pikë. Gjitha aksionet tona kanë përfshi një numër të madh të njerëzve cilët i kanë ndjek, i kanë përcjell, edhe besojmë shumë që kemi një vedije më të lartë, më të ngritur sa i përket angazhimit më të madh shoqëror të individëve, të secilit qytetar të Kosovës për të kërkuar zgjidhjen e personave. Kur jemi të familjarët e të zhdukurve, sa përkrahas janë ata kundrejt aktiviteteve që ju zhvilloni dhe a keni pasur ndonjëherë ndonjë pengesë nga ata ose? Po, atëherë me shumicën e personave familjarëve të personave të pagjetur, ne kemi kontakte të vazhdueshme dhe janë vazhdimisht përkrahas të aktivitetet tona, marrin pjesë në aktivitetet tona, e kuptojmë që dhimbja dhe vuajtjet për ta janë padyshim që janë më të mëdha krahasim me një person që nuk e ka një të afërt të pagjetur. Ka edhe prej atyre që nuk e pranojnë këtë faktin se ne si organizat tentojmë që të ndërgjegjësojmë masën, publikun, shoqërinë kosovare që ka viktima, ka personat pagjetur edhe nga komuniteti serb, nga komuniteti rom, egjiptian, ashkalie, kështu me radhë, dhe sigurisht që është ajo urrejtja që ende ekziston, po që na vazhdimisht provojmë që duke bisedu me ta, duke mbajtur takime të ndryshme, që me një farë mënyre t'i ndërgjegjësojmë edhe ata që të gjithë jemi duke u përballë me problemin e njëjtë. Këtë bëni vazhdimisht? Po, si një familje që si një familje serbe që e ka një person të pagjetur, si një familje shqiptare, vuajtja është e njëjtë, personi është ai i cili po mungon, edhe që ne bashkërisht duhet punojmë bashkë që kjo çështje të zgjidhet. Ne vazhdimisht punojmë në këtë drejtim, po sidomos janë këto aksionet simbolike, të cilat ne i organizojmë 2 herë në vit, që realisht tentojnë me kriju një kujtesë simbolike për luftën e fundit që ka ndodhur në Kosovë. Po, Marigona, në muajin prill nuk është miratur rezoluta për zhdukurit për shkak të mungesës së kuorumit. Sa mendoni që janë përgjegjës deputetët për këtë çështje? Po, atëherë e kemi pas edhe një reagim ne si organizat dhe kemi pas një aksion simbolik që me cilin e kemi shënu ditën kombëtare për personat e pagjetur. Prap i kemi shfaq gjithë emrat e personave të pagjetur në një ekran të madh në sheshin Nën Tereza në Prishtinë, ku kalimtar të rastit qytetar që janë dalë kanë mujt me i lexue dhe ka pas një aktivitet jo shoqëruar me një muzikë klasike, si një përkujtim, rritje empatisë, rritje ndërgjegjjes edhe vedisimit të shoqërisë për të mos u harru këta persona. Realisht, ata asesi nuk duhet harrohen, për arsye se nëse mbesin në harresën e shoqërisë tonë, atëherë vështirë se ka më u bë diçka për mos bardh fati i tyne. Patjetër se
parlamenti ka një përgjegjësi të madhe në këtë aspekt, edhe vetë mosvotimi i asaj rezolute adit për mungesë të quorumit është për të ardhur keq që përfaqësues tanë të popullit nuk kanë ndje në rend parë, nuk kanë bashkëndje me familjarët për arsye se është një rezolutë e cila kërkon me u zbardh fati i personave të pagjetër, me u dënu gjithë kryerësit e krimeve, edhe ka dhe kërkesa tjera, tregon jo seriozitetin, definitivisht jo seriozitetin e përfaqësuesve të popullit, e parlamentarëve tanë, karshi familjarëve, por edhe shoqërisë në përgjithësi. Ajo që ne vazhdimisht tentojmë me potencu është që ky problem nuk i prek veç familjarët. Ky problem duhet me tejkalu rrjetin e familjes, edhe duhet me konsideru secila prej nesh një problem shoqëror edhe që duhet patjetër me ngritë zënin. Edhe me bosa me shumë presion me u zgjidh. Më intereson mendimi juaj, a besoni që ka me urrit me pas pajtueshmëri mes dy popujve, ka me arrit me pas pajtueshmëri në fakt mes kosovarëve dhe serbëve, ende pa u zbardhur fati i këtyre personave të pagjetur? Atëherë na si organizat besojmë që ballafaqimi me të kaluarën duhet të ndodhë. Është një proces shumë i ndjeshëm, shumë i vështirë, po që patjetër duhet ndodhë, edhe nëse ka plagë prej të kaluarës, cilat ne i tejkalojmë dhe i mbyllim syt para tyne e një plagë e tillë, patjetër është fati i personave të pagjetur, atëherë unë nuk besoj që do të ketë pajtim të mirëfillt dhe pajtim edhe paqe të qëndrueshme mes dy popujve. Ne si organizat vazhdimisht tentojmë të krijojmë ura lidhse, të nxisim bashkëpunimin, komunikimin, sidomos mes trive të Serbisë dhe të Kosovës, po gjithmonë në suazat asaj që fillimisht ta njohim edhe të dim se çka ka ndodhur në të kaluarën, sepse nuk mund ta kalojmë. Është një periudhë e errët e historisë tonë dhe nëse ka tendencë me u harru, ajo mundet me u përsërit. Edhe duke e njohur të kaluarën edhe duke pranuar secila palë përgjegjësinë që e ka pas në luftën e Kosovës, besojmë që do të jetë një hap i mbar drejt krijimit të marrëdhënieve të mira, drejt pajtimit mes dy shoqërive. Sigurisht është proces që është duke marrë kohë dhe ka me marrë kohë, mirë po ne jemi shumë këmbgolës edhe jemi duke punu shumë me ju afru shoqëritë më afër njëra tjetrës. Po, Marigone përmendë që kërkesa kryesore në marsh ka qenë që të futet në dialog edhe çështja e pagjeturve. Jemi në fazën finale të dialogut. Çka nëse nuk futet në dialog? Ka me pas ndonjë lëvizje nga ana e organizatës, ndonjë aktivitet tjetër? Patjetër që ne kemi me vazhdu aktivitetin ton avokues për këtë çështje. Nisma e trimeve për drejtat njeriut ka zyra edhe në shtetet tjera të Ballkanit, duke përfshi këtu edhe Serbinë, kështu që ne jemi në kontakt të vazhdueshëm me zyrën atje, bashkëpunojmë shumë, edhe ata kanë aktivitete të shumta me anë të cilave avokojnë karshi qeverisë në Beograd për shumë çështje që lidhen me luftën në Kosovë, kështu që ne si organizata do t'i bashkojmë forcat, sigurisht edhe me organizata tjera që punojnë në këtë fushë në Kosovë, edhe patjetër që do të vazhdojmë edhe do të insistojmë shumë. Ne vazhdimisht do të bëjmë presion publik edhe do të shohim për hapa të mëtejshëm që mund t'i ndërmarrim si organizata shoqërie civile që kjo çështje me u përfshi. Nëse veç ka me ndodhë kjo, urojmë që jo, sa presni në mbështetjen e shoqërisë qytetarëve të Kosovës? Presim një mbështetje të madhe edhe vetë marshi dje dhe një numër mjaft i madh i qytetarëve që na janë bashku në mars tregon që vedia për këtë çështje po rritet edhe përgjegjësia që duhet ta ndjejë secili po rritet, kështu që ne do ta vazhdojmë ta mbajmë këtë tempo dhe do të vazhdojmë ta mbajmë shoqërinë të informuar se si po zhvillohet kjo çështje si në suazat të dialogut, po edhe në suazat të angazhimeve të qeverisë për ta zgjidhur këtë çështje, kështu që besoj që do të kemi një përkrahje të madhe.
Faleminderit shumë, kaq ishin minutat e rezervuar për këtë bisedë. Uroj që të shkojmë mbar edhe çdo aksion tjetër edhe të zbardhet edhe fati këtyre personave të zhdukur. Faleminderit shumë. Të dashur miq, patëm një bisedë pak më të ndjeshme, folëm për 1648 persona të cilët akoma janë të zhdukur edhe pas 19 viteve. Urojmë edhe ne që sa më parë të zbardhet fati këtyre personave të zhdukur, ndërsa për fund e kemi rubrikën tonë profil. Sot ja kemi kushtuar Joseph Kennedy, është babai i 3 liderëve amerikan. E mësojmë bashkë jetën dhe veprën e tij.